Pasi liderët e Bashkimit Evropian nuk morën vendimin prapin e negociatave, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka njoftuar se do të propozojë që vendi të shkojë në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Gjithashtu ai ka deklaruar se ishte një gabim historik i Evropës, fakti që nuk ju hapën negociatat shtetit që së fundmi ka ndëruar edhe emrin si një kërkesë bazë për të marrë dritën jeshile të negociatave. Megjithatë, pavarësisht se Maqedonia e Veriut i kreu të gjitha detyrimet e saj, a i merë përgjegjësitë e tij. Pre dva dena, vë Brisel, në beshe napravena golema nepravda. Brukseli na bëri pa drejtësi. Ne i kemi kryer të gjitha obligimet tona. Ata nuk e mbajtën fjalën dhe nuk na dhanë datë. Ky është një gabim historik i Evropës. Falenderojmë shumicën e liderëve të Evropës. Kjo është një vendim i Evropës dhe i problemeve të tyre të brendshme. Ne jemi përgjegjës dhe kjo kërkon nga ne vendim serios. Secili politikan duhet të jetë përgjegjës. Unë dal me përgjegjësi para qytetarëve. Ëndra evropiane e Maqedonisë nuk do të shuhet. Për këtë marr përgjegjësi. Ne do të organizojmë zgjedhje të parakohshme parlamentare. Ky do të jetë edhe propozimi im në mbledhjen e liderëve. Duhet më shumë të vazhdojmë reformat, pasi që aspiratat tona përbehen, nuk janë vetëm për tu antarësuar, por ne duhet t'i sjellim Evropën te qytetarët. Nëse jemi të mençur, do t'i tregojmë të gjithëve se kështu të demotivuar do të vazhdojmë reformat, sepse vetëm kështu qytetarët do të ndjejnë Evropën. Marrëveshja e prespës, gjithsesi, se do të vazhdojmë me siguri që është bërë për Evropën, por që ne kemi leverdi ekonomike. Marrëveshja duhet të vazhdojë të implementohet. Këtu do të bëhet si Evropë. Këtë duhet ta vazhdojmë. Unë e kuptoj dilemën e Francës, por 27 shtete ishin pro. Evropa është bërë me qëllime që të jetë e fortë. Jasum razoqaran i lut. Të dielën presidenti Pendarovski ka thirrur në një takim liderët e partive. Në këtë takim kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev do të hedhë në tryezë propozimin për ta çuar vendin në zgjedhje të parakohshme.